Hola, mi amigos, come stai? Sono Mezzi, sono una presenza da Battlefield 1. Opa, ho capito. E io ieri ci sto mangiando, sto te come posto c'è il video. Tasso ora te una 12, raus. No, te non mi sono ti sta spiegando mangiare. E c'è il video. E con po' Battlefield, si c'è come sono c'è con po' ato t'gashme videot e po' dumi bo' c'è tu dumi shti juve krej c'ha più pelqen Battlefield nishi mundri me vazhdu me kshyr që t'video juve që s'ju pelqen Battlefield nishi fem deri që jeni hi edhe që m'kin ndigu që t'ashtë to fjall që i thash bani një like edhe delni kur gjo tjetër që s'ju pelqen ju dua. Edhe ju respektoj njejtë si këta që e dojnë që t'loj edhe këta se dojnë për mojnë njejtë ju du. A une për veti i du lojnë Battlefield, krejt seriat e Battlefield i du shumë, veç atë loj e luj. As një loj nuk më pëlqen ma shumë se Battlefieldi. Edhe fajm dhe të edhe njëre këqyre një gameplay, nuk ka komentim. Ma vonë hin edhe një Battlefield, nështë ahin edhe një 3 nështë a video du mi bombardu sot. Veç fajm derit që po hini këshërë një shiojni që t'loj, që t'luft me snajpera.
Abbiamo finito le munizioni! Ti ringrazio! Location. We have lost objective apples. L'obiettivo è caduto in mano nemica. We are losing objective Duff. Stanno assaltando l'obiettivo! Respingiamoli!
lost objective Duff. Yeah.